Dramaturgu gjithnjë i ka sytë katër, për balë realitetit, pasi edhe një situatë thjeshtë, i shërben për të ndërtuar fabulen. Stefan Çapaliku, si vëzhgues i mprehtë të jetës urbane, na sill një komedi ku shumë kush mund të gjej pak nga vetja, në aspektin dy planësh. Merret me një situatë sotme që gjendet rëndom në qytetet e mëdha, në qytetet e zhurmshme, ku njerëzit jetojnë dy realitete paralele, jetojnë një realitet imediat që ka të bëjë me vendin e tyre të punës, me mënyrën se si e përballojnë jetesën, po nga ana tjetër jetojnë edhe një realitet mediatik, një realitet të mendjes, e cila i bën ato të perceptojnë njëri tjetrin shpesh edhe në mënyra krejtësisht gabuara. Tashmë Çapaliku është i njohur dhe për realizimin e veprave të tij skenikisht. Ka përzgjedhur Teatrin e Metropolit, pasi i pëlqen laboratori krijues në këtë ambient. Nga ana tjetër ai ka përzgjedhur tre artistë për të frymuar pjesën. Të takuar. Vini re, vini re. Shtrajni po në lart që mos gati po nisje. Ku në qendër janë marrëdhëniet në çift, e ku hasën tradhtit, hipokrizia dhe mediokriteti. Dëshimi do takohemi këtu. Personalisht ndjehem jashtëzakonisht mirë në këtë hapësirë. Është një hapësirë e vogël, është një hapësirë eksperimentale, alternative. Më duhet të them se në këtë kërkim teatror unë nuk jam vetëm. Natyrisht jam me aktor të përzgjedhur prej meje, me Ervin Belerin, me Ilirda Belerin edhe me Erion Hinajn. Çapaliku preferon ta bëj veprën komunikuese me publikun dhe i bindur është se debati nis pas shfaqjes. Unë nuk dua të zgjatem tek mesazhet e veprës, sepse sa herë që flitet për mesazhet e veprës, gjithmonë vepra merr një karakter publicistik. Mesazhet nuk janë asgjë tjetër, por vetëm konkluzionet e një debati që vepra provokon tek publiku. Mesazhet janë konkluzionet e një dialogu që publiku ka me veten pas marrimit të shfaqjes. Autori dhe regjizori veprës nuk e fsheh optimizmin për këtë produksion, i cili duket se rrugën pas 15 shkurtit në skenën e Metropolit do ta ketë të gjatë. Jam shumë optimist kësaj here se po punojmë diçka të vogël, po me shumë dashuri, po punojmë po gdhenim një unaz, nuk po merremi me xherdane dhe me aksesor të tjerë gigantesk të situatës. Mendoj se Teatri Metropolit kam u gjetë mirë prej këtij produksioni, dhe pse jo, do ta lvizim të paktën në festivalet që merren me komedinë. Komedia urbane Ëngjëlli në katin e 11 çel sezonin në Teatrin e Metropolit me regji të Stefan Çapalikut, skenografi dhe kostumografi nga Sadik Spahia dhe koreografi nga Gjergj Prevazi.